dhe të na jepni në forcë. Jemi duke kaluar shumë ditë të vështira dhe sinqerisht më vjen keq që sot do dal këtu para jush të flas për ndrrimin e jetës të bashkëshortit tim, të një babai të mrekullueshëm, të një artisti të mrekullueshëm me shumë virtyte, të një artisti shumë modest, të një njeriu që mua si Silvije më ka kompletuar, më ka mbështetur, më ka respektuar dhe më ka dashur dhe mbi të gjitha më ka falur një djalë si drita. Roeli është vetëm 3 vjet e gjys dhe ai ende nuk e kupton se nuk e ka babain e tij dhe unë nuk e di si do rritet me këtë që dhe nuk e di kush do ta tregoj. Por e di se ai është shumë krenar për babanë e tij, e ka dashur shumë Shpati, është përkushtuar deri në frymën e fundit që Roeli të jetë me gjitha të mira, të rritet me gjitha virtytet. Roeli do jetë shumë krenar dhe sidomos do jetë krenar bashkë kur të shoh se sa prej jush e keni dashur Shpatin.